që është jashtëzakonisht e rëndësishme për Kosovën. Kosova sot nuk është vend tranzit i mallrave. Dhe me këtë do të mund të bëhet një vend tranzit i mallrave që vijnë edhe nga porti i Durrësit, por edhe nga porti i Tivarit. Jesha, t'ju bëj edhe një pyetje më personale, ju keni qenë, ishte kjo hera e parë që shkuat në Serbi apo jo? Jo, kam në Preshev shkoj vazhdimisht në kuptimin, kupti ku shkuat edhe për tej. Pra, edhe prej, unë kam hyrë edhe për Preshevës, kam kalu në për sa herë kam pas mundësinë, kalu kom lëvizë sa kam mundën në për. Po. Se ju keni qenë i burgosur nga Serbia, dhe si ishte të shkoni si ministër në Beograd? Po, ma kërkun që me shku me bujta, shpalim derit, kom flajt mjaftushëm. Por, jo, për mu ka qenë e rëndësishme që të shkoj në Beograd, ta përmend që hekurudhën nga fush Kosova për hanën e lezet e cila është përdor për dëbimin e shqiptarve, sot po me modernizoj me idene e krijimit të komunikimit normal mes njerëzve, edhe tjetra ta përmend çështjen që të ne është gjithmonë është përmend ideja e linjës së hekurudhës nga Prishtina për Nishë, dhe në hartat të cilat edhe të koridoreve të nga vitin 94-95, nuk ekziston asnjë linjë tjetër që qënë në jugë, por vetëm linja e vetme nga hanje lezet në Leshak dhe me Serbinë. Por këtë linjat e komunikimit të Kosovës jenë të asaj anë, dhe përpiqesh, ekziston të gjithmonë përpjeka që të investohet në këto linja. Ne e bom të qartë që nuk kam e pas.